Ndonë se në moshtë të vogël, vërshërësit e jetës i ka të më dha. Kjo 6-vjeçar që po luan me lodra para shtëpisë e gjyshit të ti, nuk mund të jetoj shumë aty, pasi jetesa në të është vështire përballueshme. Si të mos mjafton të gjendja rënduar ekonomike, ai përballet edhe me vështirësit shëndetësore të nënës së ti. Valdetja, e cila është nën vetushqyese, vuan nga skleroza multiple. Ajo jeton të prindrit e saj për 6 vite dhe para çdo gjëje dëshiron që dy fëmijëve të saj i sigurohet një kulm mbi kokë. Mas lindë zorët nga qëfar shumë, ka që shumë. Mas lindë zorët dhe kumë zbëllu që kam kësë muaj. Pra gjatë lindjes së djalit të dytë, tu ka shfaq smundja. E kam... Kosh kamë, një mund për shërep. Edhe për shpi që mund, që mund, që kanë pësej. A bën terapi, Valdeta? Po, një ditë për një ditë ja. Edhe nëna e Valdetës thot se që një kovuan nga smundje të ndryshme, të cilat po i shkaktohen nga miku i krijuar brenda shtëpisë. Një shpi që keni mundësi me në një mund, me di që na sëtë për nejë sa jem, me di ku milion 7.000 miratu. Të ardhurat e pamjaftueshme kësaj familje ia pamundsojnë ndërtimin e shtëpisë. Shtëpia e prindit të Valdetës është pothuajse e pabanueshme për shkak të mykut që është krijuar dhe krisjeve të murit. Valdetja është përfituese e pensionit të personave me nevoja të veçanta, mirë po pavarësisht kësaj, ajo nuk mund të siguroj mjete për ndërtimin e shtëpisë për dy fëmijët e saj, andaj i bën thirrje gjithë vullnetmirëve që t'i ndihmojnë në këtë drejtim. Sakrifica e prindit për fëmijën është e madhe, për këtë babai Milaimi shiti tokën për mjekimin e Valdetës, por thotë se tani ka mbetur pasqidhje dhe nuk e di ku të drejtohet. O vlogë, nuk është e banushme është se ka vlogë në ena, në badin këtë shifet, nuk është si me honë, shifën, dishka për shifën, që shonë të konë. Se s'kom posë mundësi se jënë zonë me qikë smutë. E djali i saj ka vetëm një dëshirë për nënën e tij. Në dushëllën, në kështë në shërdo. Pavarësisht të gjithë sfidave të rënda me të cilat i ka përballur jeta, dashurinë dhe forcën kjo familje po e gjente njëri tjetri. E derisa të gjendet një zgjidhje dhe të sigurohet shuma për ndërtimin e shtëpisë, gjendja e rënduar ekonomike dhe vështirësitë shëndetësore vazhdojnë të mbesin hall i kësaj familje.